mashkujve dhe prej femrave për ndërhyrje estetike, mirë po egziston një numër shumë i madh i kërkesave që vijnë prej anës mashkullore sa i përket ndërhyrjeve estetike, sidomos për botox. Do me thonë ka jashtëzakonisht shumë mashkuj. Jashtëzakonisht shumë. Po. Edhe seancën... Që ditën? Tash kur ta spjegoj botoxin edhe efektet e mira të botoxit në organizëm, s'kan me u çudit mu. Cilat janë ato? Tregoj. Cilat janë efektet e mira? Po për shembull, botoksi kur është zbulu për herë të parë, nuk është të zbulu për estetik, është zbulu për efekte shëruese. Për shembull, njëri prej shkencëtarëve shumë të njohur i cili ka qenë të punu në një kompani farmaceutike, ka zbulu botoksin edhe ka zbulu për trajtimin e strabizmit të fëmijët, edhe për strabizmi. Po, edhe për trajtimin e migrenës, dhëmbjes së kokës. Okej, do më thonë... Ndërsa më vonë është pa dhe është vërtetu që botoksi ka rol jashtëzakonisht shumë të madh edhe në estetik. Mandej në vitin 2000 është miratu prej FDA-s që mundet me pas përdorim për estetik dhe sot asaj ditë është njëri prej tretmaneve më të popularizuara në botë antiplakje. Antiplakje. Okej, faleminderit shumë. E kam një pyetësor me 10 pyetje rreth estetikës, botoksit, këtyre substancave që përdoren fillerit, duat ta bëjmë në atë variantin mit apo e vërtet? Okej, te thu fjalin, unë kam e u përgjish mit apo e vërtet? Mit apo e vërtet, edhe ma shpjegon nëse ke ndonjë fjalë për me thonë. Tani, ndërhyrjet estetike janë një zgjidhje e shpejt për problemet e vetbesimit. Mit apo e vërtet? Mit. Sepse ndërhyrjet estetike ndihmojnë në përmirësimin e vetbesimit, respektivisht në rritjen e vetbesimit, mirë po asnjëherë nuk janë zgjidhje e shpejt e problemeve të thella të vetbesimit. Sepse mendoj që problemet e thella të vetbesimit duhet me u trajtu prej personave që janë kompetent të kësaj fushë, jo përmes ndërhyrjeve estetike. Botoksi dhe filleri janë substancat njëjta? Mit apo e vërtet? Absolutisht mit, e kundërshtoj definitiv. Botoksi edhe filleri janë substanca të kundërta. Botoksi është një neurotoksin, e cila e bën blokimin e lirimit të acetilkolinës, që është një neurotransmetues, që është përgjegjës për transmetimin e sinjaleve prej nervave në moskoj. Do të thotë botoksi shtrin, eliminon rrudha, ndërsa filleri është një substancë e cila mbush, do thot e rrit vëllimin, nuk shtrin, mbush, rrit vëllim, hidraton, shton elasticitetin e këto me radhë. Okej, faleminderit shumë. Botoksi është i rrezikshëm dhe ka efekte anësore? E sharova, botoksi nuk është i rrezikshëm nëse injektohet... Mit apo e vërtet? Mit. Mit, do me thonë, nuk është e vërtet. Botoksi nuk është fare i rrezikshëm nëse aplikohet në sasi të duhur, në pikat e duhura, edhe prej personave të duhur, kompetent profesionist saj fushë. Ndërsa saj përket të rreziqeve, nuk mundet me pas, sepse tregova që kur është zbulu për efekte shëruese dhe jo për estetik. Faleminderit shumë. Efektet e botoksit dhe të fillerit nuk zgjasin për gjithmonë. E po, kjo është e vërtet, sepse efektet e botoksit dhe fillerit